Ambasadori i shteteve të bashkuara në Beograd duke folur për bisedimet Kosovë-Serbi dhe për vizitën e emisarit amerikan në Prishtinë, ka thënë se Gabriel Escobar ka lënë porosi mjaft të ashpra. Sipas tij, dinari është një problem i madh për momentin, por çështja thelbësore është asociacioni. Megjithatë, ajo që është ngushëlluese është se të gjithë e kuptojnë se është e nevojshme të zgjidhet ky problem. Negociatori amerikan për Ballkanin Gabriel Escobar ishte në Kosovë dhe i dërgoi mesazhe mjaft të ashpra dhe të qarta leadershipit kosovar. Duhet të zgjidhen disa probleme dhe çështja e heqjes së dinarit është më e freskëta dhe ndoshta më e vështira. Megjithatë, çështja themelore që duhet të zgjidhet dhe për të cilën tashmë është rënë dakord që në të kaluarën është asociacioni komunave serbe. Me themelimin e asociacionit do të zgjidhen të gjitha problemet e tjera, si strukturat paralele apo përdorimi dinarit. Çështja është vetëm kur, jo nëse do të ndodhë. Logjika është shumë e qartë. Të dyja palët tashmë kanë rënë dakord për këtë. Kjo është ajo që dëshiron BE-ja dhe do të realizohet, ka deklaruar Christopher Hill në Euronews Serbia. Ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Beograd ka folur gjithashtu edhe rreth insistimit të kryeministrit Kurti për nënshkrim të marrëveshjes bazike dhe ohorit si kusht për zbatimin e saj. Pa e përmendur me emër Albin Kurtin, Christopher Hill tha se gjëja e parë është respektimi dialogut dhe marrëveshjeve tashmë të arritura. Sipas tij, kur emisari Bashkimit Evropian Miroslav Lajçak thot se marrëveshja e Ohrit është valide, atëherë till është. Hill gjithashtu, duke i referuar Kurtit, tha se kur dikush nuk do të bëjë diçka, ai merret me mekanizmat. Kur Lajçak thot se marrëveshja është e vlefshme, do të thot se është e vlefshme. Besoj se nuk duhet bërë asnjë përpjekje për të ndryshuar mënyrën në të cilën shprehet vlefshmëria e saj marrëveshje. Kur dikush nuk dëshiron të bëjë diçka, atëherë i referohet mekanizmave. Mekanizmat nuk duhet të abuzohen. Lajçak e dinte se çfarë po bënte kur arriti marrëveshjen në Ohor dhe mendoi se ne duhet të ecim përpara në këtë bazë, ka theksuar ambasadori amerikan. I pyetur nëse është Albin Kurti partneri i SBA-s, Christopher Hill u shpreh: "Unë patjetër e kam një mendim personal, por tani përpiqem të fokusohem në zhvillimin e marrëdhënieve tona me Serbinë, në mënyrë që të realizohet partneriteti për të cilin jam i bindur se mund të bëhet."